5 nga këto klube kanë kaluar turin e Europës, ndërsa përsa i përket Apollonis, a i është klubi një qyteti me 50.000 banorë dhe kjo do tjetë ndeshja e parë europiane për ta. Është një ekip që arrin të grupohet mirë kur humbet topin, bëjnë kundërsulme shumë cilësore me ndihmën e qendërsulmuesit Majaci dhe të sulmuesit të Diaz Stroni. Ja pra, që lojtarët e Auxerrit janë të paralajmëruar, Apollonia është një ekip si të tjerët, por që nuk duhet nënvlerësuar. Formacioni i ekipit nuk ka ndryshuar nga stërvitja e javës së kaluar. Të gjithë janë njohur me listën afishuar në Lille të shtunën. Kundërshtari duhet njohur më mirë se vetvetja dhe mendoj se kjo pikë e dytë është më e rëndësishme. Et ça, je pense que ce deuxième point est très important. Plus dur que prévu et il a fallu une première mi-temps. Ekipi shqiptar ka mbërritur vonë në Francë. Avioni është ulur në aeroportin Charles de Gaulle në orën 20:30. Menjëherë më pas, ata janë nisur me autobus për në Auxerre, ku kanë mbërritur në mesnatë. Shqiptarët duhet të njihnin stadiumin, por edhe ndriçimin, pasi e kishin ndeshjen e parë jashtë vendit. Në stadium janë të pranishëm 11.000 tifoz. Gjithë tifozë të Auxerrit. Që në fillim topin e ka marrë Legji dhe kjo aksion i minutës së 11 mund të kishte përfunduar me gol. Oto Kore, pastaj Matizi, një goditje e Bejevja dhe portieri pret. Catalano e prezant. Ekipi Auxerrit qëndroi tërhequr për 10 minuta, pastaj erdhi një korne i Shifos. Catalano është aty për ta gjuajtur, topi shkon te Boli, më pas te Guerrero që gjuan. E rimarje me koke Bejevja dhe Basil Boli me të majtën realizon golin e parë. E shohim edhe një herë këtë gol që ka gëzuar shumë kapitelin e Auxerrit, i cili sapo kishte mësuar këtë pasdite lajmin e lindjes së vajzës së tij. Por nëse lojtarët e Auxerrit mërziten shumë për rastet e humbura, si ky që po shohim, pas kësaj goditje nga qendra të Shifos për Guerrero, ose edhe një rast tjetër i ngjashëm më vonë, duan që ekipi të mbetet në avantazhin e vogël të fillimit. Por edhe në minutën e 33, goditja me koke topit nga Bejevja dhe goditja e kontrolluar e Shifos nuk ja dolën. Rien n'était donc résolu à la mi-temps. Ne ishim pak të emocionuar sepse e dinim që kishim përballë një ekip të përgatitur e nuk patëm shumë fat, por e dinim që do të luanim më mirë në pjesën e dytë e do të shënonim shumë gola. Me të thënë me të bërë, Guerrero shton forcat duke marrë një goditje këndi. Kornja gjuat nga Vajerua dhe realizohet goli i dytë. 6 minutë a peine après la reprise. Shqiptarët detyrohen të hapin mbrojtje. Një aksion i fortë i Kovac, i cili e mban topin me qëllim ose jo, dhe pastaj pason te Bejevja, që shënon golin e tij të dytë. Kishim një lloj motivimi që të bënim sa më shumë gola, pasi në pjesën e parë bëm shumë gabime. Është sërish një aksion i Bejevja që ndihmon në realizimin e golit të katërt. Ishte një goditje e bukur nga e majta, një pas perfekt në qendër dhe shqiptarët ndëshkohen me golin e 4. Pra jemi 4-0, vetëm 10 minuta para përfundimit të ndeshjes. Një aksion i Kovac që mund ta humbiste topin. Shqipëria ose udhtimi në vendin e heshtjes. Shprehemi kështu sepse makinat me motor janë diçka e rrallë. Rrugët janë të mbushura me këmbësor për shkak të kësaj situate. Janë vetëm disa qindra vetura për gati 3 milion shqiptar. Por vendi nuk është vetëm i heshtur, ai është edhe totalisht i mbyllur. Që prej luftës së dytë botërore, në ndretimin e Enver Hoxhës, Republika Popullore Socialiste e Shqipërisë i ka mbyllur kufijtë. Asnjë ndihmë, asnjë lloj këmbimi me botën e huaj. Kështu që në Shqipëri gjithçka është shqiptare. Bujqësia është aktiviteti kryesor në vend, ndërsa aktivitetet e kohës së lirë janë të rralla. Ai më kryesor është sporti. Çdo të diel, 100.000 shqiptar rendin drejt stadiumeve, por më shumë se një aktivitet i kohës së lirë, futbolli është një pasion në këtë vend. Me rastin e kësaj ndeshje janë 8.000 tifoz të thjerit të nisur drejt Vlorës. Ndeshja luhet në orën 3:30 pas dreke dhe stadiumi nuk është i ndriçuar.
avec la JOCR, Jean-Pierre. Është i pranishëm edhe kryetari i bashkisë dhe njëkohësisht ministër Jean-Pierre Saussur. Ka ardhur për të mbështetur lojtarët, ndërsa si ministër ka sjell një mesazh të Michel Roca për të vendosur marrëdhënie më të ngushta me Shqipërinë. Por për momentin marrëdhëniet duken si gjuajtja e topit. Një top që shfaqet rrëshqitës pasi bie shumë shi, diçka që thuhet se është e rrallë për Shqipërinë. Shqiptarët sulmojnë që pas goditjes së parë, çka nuk e huton portierin Bruno Martini dhe shokut e tij. Situata duket më e mirë në minutën e 8 me gjuajtjen e Mazolinit, hapjen e Matizi dhe goditjen e Kovac, që prek shkarazi shtyllën. Shqiptarët janë para publikut të tyre dhe sulmojnë. Në minutën e 15 Veliu shqetëson portierin Martini. Ndeshja është pothuajse e mbyllur për shkak të rezultatit 5-0 në Francë, por në minutën e 20 mbyllet përfundimisht me golin e Shifos. Rezultati 1-0 për Auxerrin. Les joueurs de Fier portent bien leur nom. Lojtarët e ekipit Fierit luajnë mirë, luajnë fort, por ndryshimi mes dy ekipeve është krejt i qartë. Minuta e 31, sulmyn, goditje me koke Vajru, e mbështetur nga një tjetër goditje me koke Shifus. Topi kthehet mbrapsht. Jo, arbitri tregon pikën e mesit të fushës. Topi ka hyrë në kuadrat, pra 2-0. Reagimi shqiptarve në minutën e 50 është një gjuajtje diagonale ansore, por që përfundon jashtë. Por janë lojtarët e Auxerrit që mbyllin ndeshjen. Kokard gjuan me kokë dhe Auxerri kualifikohet. Trajneri Liru është i kënaqur me ndeshjen dhe udhtimin. Nuk na qëllon të kemi gjithmonë kundërshtar të tillë. Ne i drueshim reagimit të tyre për shkak të humbjes së ndeshjes së parë. Ata do të përpiqeshin të shpëtonin nderin e tyre me këtë ndeshje, por nuk ja dolën. Çfarë mund të mësojnë lojtarët nga një ekip i tillë? Kemi zbuluar shumë gjëra. Zbuluam njerëz, zbuluam një lloj tjetër futbolli.